Vjojnë takimet e kandidates për kryetare të bashkisë Shkodër Keti Bashdari me grupet e interesit në kuadër të përfundimit punimeve për programin elektoral për zgjedhjet e 21 qershorit. Takimi rallës u zhvillua me artistë dhe ekspert të artit e trashëgimisë kulturore. Deputeti Aqarku i Shkodrë Mimoza Hafizi e pranishme me grupin e punës për hartimin e programit elektoral, me modesti theksoi rëndësinë të tilla takimeve në mënyrë që mendimet e ekspertëve të inkuadrohen në programin elektoral të bashdarit. Ndërsa vetë kandidatja në fjalën e saj të hapjes falenderoi të pranishmit me bindjen se është transparenca me qytetarin dhe përfshirja e ekspertëve që do të sjellë ndryshimin për Shkodrën. Pra bazamenti i platformës tonë është transparenca. Dhe jo transparenca e thanën kështu si që kemi dëgju me qina herë, po institucionalizimi, gjetja mekanizmave duhur dhe paracitja këtyne mekanizma në atë mënyrë që çdo qytetar që do kaloj para bashkisë Shkodër të jetë në gjanje të di gjithçka që farëndol në atë bashki. Ne në stafin e programit kemi besoj përfaqësues nga ekspertiza më e mirë e qytetit, nuk kemi bërë asnjë dallim të djathtë, të majt, absolutisht, sepse, siç e kam përsëritur dhe herë tjera, për sa i përket joshjeve politike, për sa i përket pasioneve politike, ato gjithë se cili ka të vetat dhe ka ku shprehë. Ndërsa, përsa i përket Shkodrës dhe asaj çfarë ne duam të ndërtojmë së bashku për Shkodrën, nuk duhet ketë asnjë ndallim, sidomos kur bëhet fjalë për zgjedhje administrative, vendore, ku pushteti duhet jetë dorën e qytetarëve dhe jo të X partia apo të partije tjetër. Edhe intelektualet dhe personazhet e njohura të arti që ishin pjesë e këtij paneli shprehen mbështetjen e tyre për vizionin e kandidatës bashkëtari. Në Shkodër është tham, Filani është zot Nibor, Filania zojgru. Sot, unë me nëjtë, se Keti Bashdari është një zojgru. Për mirën si e ka njësur fuqatën elektorale, pa e hapë liberin e shpisë kundërshtarit për të shartë. Pa sulmuat, pa fyresken, por vetëm duke thamë, unë kam modelin tëmë, nuk duhet të njajë askujë. Kjo është gjenë bukër, kjo e në rëmë, sepse kështu duhet tjetë fushata elektorat, kështu duhet tjetë një njëri që kandidon për diçka. Piktori shpreh nevojën e pasurimit të galerisë së arteve me vepra, po ashtu një mjedis më të denjë, pasi në kushtet e sotme, sipas tyre, hyrja e galerisë së arteve është në gjendje të mjeruar. Në vazhdim të kumtesave, kryu i shoqatës së shkrimtarëve Skënder Temali kërkoi që të krijohet mundësia për një mjedis për këtë organizat, në mënyrë që njerëzit e letrave të kenë një vend ku të mbillen e të motivojnë po ashtu të rinjt. Takimi u mbyll kur kërkesa u mirëprit nga kandidatja për kryetare të bashkisë, e cila në cilësinë e drejtoreshës ekzekutive të Kate Foundation kërkoi që mjediset të gjenden sa më parë, ndërsa qerandët sponsorizoi fondacioni deri në një moment të dytë, kur në cilësinë e kryetares së bashkisë do të sigurojë mbështetjen për një zyrë të veçantë në pronësi të këtij institucioni.